Por i ka fillu me tamponin, ne nuk kemi në Shqipëri një shërbim tamponimi privat. Ne nuk mendojmë, dhe kur them ne, jemi ne që e kemi marrë për sipër këtë vendim, por janë ekspertët që e kanë sugjeruar që çështja e tamponit është si analiza e gjakut. Tamponimi bëhet mbi bazën e strategjisë së gjurmimit. Dhe përsëris, vlera e tij është shumë relative kur bëhet kot ose kur bëhet si analizë gjaku, sepse mund ta bësh sot dhe ende nuk ke shenja të kapshme, sepse virusi është në inkubim, mund të hysh në kufirin tjetër dhe nesër të shfaqen shenja. Kështu që është diçka që nuk e kemi si shërbim edhe nuk e dija këtë detaj që ju thatë, po mendoj që autoritetet e Kosovës i kanë gjitha mundësit që ta lehtësojnë këtë proces për qytetarët shqiptarë që shkojnë në Kosovë, si që është pas një kusht dhe pas një kërkes të tepërt përveç ardhjes me targat regullta, hyrja në Shqipëri nga qytetarët shqiptarë të Kosovës. Përsa i përket gjëndjes, sigurisht që nuk ka arsye për të bërë një shtyre të përgjithshme, po ekzaminojmë idenë e një zonet kufizuar vetëm në vijën bregdetare, për çfarë arsye, për të pasur gjatë sezonit verës mundësinë që të ushtrojmë fuqinë legislative të situatës së kësaj përballje për të ndihmuar në mbrojtjen nga përhapja. Pra nëse nuk do të kemi një shtyrje të përgjithshme, nëse do të kemi një zonim, pra vetëm në vijën bregdetare, pa përfshirë zonat urbane, pra jo në Durrës, por për shembull në plazhin e Durrësit, jo në Vlorë, po në plazhin e Vlorës, jo në Shkodër apo në Velipoj, pra po në plazhin e Velipojës, kjo është diçka që po e studiojmë, sepse mendojmë që do të ishte ndihmëse për njerëzit dhe për shtetin. Ndërkohë që sot ka përfunduar edhe gjithë procesi i ndërtimit të platformës për të aplikuar online për administrimin e plazheve nga subjektet private, do të jetë një proces i qëndërzuar nga një autoritet i përkohshëm për këtë fazë. Do të bëjmë absolutisht atë që duhet për të mos lejuar pushtimin e plazheve publike masivisht dhe mbylljen e hapësirave për njerëzit për të shkuar në plazh pa qenë detyruar të përballen me çmime, tarifa, gjoba dhe personazhe lloj-lloj. Sigurisht do të jemi racional, sepse nuk është se të fshijm fare administrimin privat të hapësirave publike. Dhe sigurisht kjo do të bëhet edhe me kushtet e përcaktuara. Pra, në momentin kur do të kërkohet autorizimi, do të jetë shumë e shpejtë, por ama do të kërkohet për një sipërfaqe të caktuar, siç bëhet më parë, por edhe për një numër të caktuar shezlonës, çadrash e kështu me radhë, për cilat kërkuesi do të përgjigjet para ligjit në rast se i dyfishon, për shembull, për qëllim fitimi. Kjo vetëm për të mbrojtur njerëzit sa të mundemi. Përndryshe jo, nuk besojmë që ka arsye për të shtyrë gjendjen e fatkeqësisë natyrore në gjithë vendin apo në zonat e banuara, po themi të vendit, përveç plazhit. Po akoma nuk kemi marrë këtë vendim. Për sa i përket asaj që ju thatë,